Gruaja mban prej 3 ditësh burin e pajet në banes, dalin detajet e para. Një ngjarje e rënd raportohet të ketë ndodhur në qytetin e Vlorës, ku një grua ka mbajtur për disa ditë të pajet në banes burin e saj. Ngjarja ka ndodhur në lagjen 1 maj në Vlorë, ku Valentina Prenga ka mbajtur të vdekur në banes burin e saj, Lazar Prenga.